i mbrodhimi në plan e investimit i cili kryet në kompania ushe. Kërgjimet e investimit kemi një ditë që në të buhe. Në këj investim janë gati 1.3 milion dolar të investura në kompania jonë, ku do përfundoj gati 4.000 qytetarë të zonës. Në gjithër kemi dhe biznes që është një më të rëfishmi të zonës, ku po i shërbejmë dhe ati biznesit. Linja kryesë që shpëndarë në gjithë zonë, ka 3 degzime. Aktualisht ne kemi 3 gabina të reja të tensionit të nëzësit. Zhvendosim linje vjetër të 6 kilovoqit linjën aerore. Jo, kjo të këtëhet në një investim cilësor për një shërbim më të mirë të energjisë. Pas 3 gabinave të nëzësit, kemi dhe 5 gabina të tjera cilat janë shpëndarë në lagjën e Shqipërme. Janë gabina aerore, por ato të kemë vetë një rekonstruksion, sepse s'ka nevoj që të investojnë në kjesë të gabinave standarde. Kemi jetur mirë me... Ne jemi kryeministër, në aktualisht kemi 8 kontrata në gjithë qarkën, duke u zbatuar. Në 7 vjetë, ose më mirë le themi në qukur e morën në OSHE-n, sepse në rrëth 6 vjetë, ne kemi arrit të investojmë në qarkën e Shkodrës rrëth 20 milion dolar, dhe kemi përmirësu cilësinë e furnizimit për rrëth 70.000 banorë. Investimi i rëndësishëm shumë këtu që pritet dhe është vetëm çështje ditësh, është në stacionin Velipojës. Është 4 milion dollar tashti. Rruga që mbaroi e Velipojës, rruga Shëngjin Velipoj dhe vetëm në stacionin elektrik në Velipoj. Impianti në rrezet në Velipoj e kemi bërë, Velipoj nga pana turistike është shumë mirë, por këto linja këtu për shembull kanë 40 vjet, 50 vjet që nga kohë elektrifikimit. Por Lera e Divecë është banore këtu, do zikë që pa Lela nuk kanë qenë po këtë të investime, por përveç përmirësimit cilësis, sigurisht që ndimon kompaninë edhe për të amortizu humbje teknike, po edhe humbje jo teknike, që që dora dorës shëndeti kompanis, besoj se arrim që të shtin investimet. Pastaj, dum, Veneti ka boj punë shkëllqyër një anar, me kaskadën, që që këtë vit do të kemi... Ne si kompani mbulojmë edhe qytetin e Lezhës, pra kemi si rajon që mbulojmë edhe qytetin e Lezhës në shërbimin e Sibër, dhe në qytetin e Lezhës janë bërë gati 3-4 milion dollar investime në kohët e fundit, dhe atë jemi duke punuar dhe me dy kompani aktualisht janë në punë e Sibër, pra kompania jonë ka bërë një punë, themi të mirë, në shërbimin e ndrimit të linjave aerore dhe ato përkallojnë gjitha toksore. Kështu që qytetarët nuk do të mbjetën më pa energji nga atmosfera. Jemi realistë të shi në raport me qëfar duhet jetë akoma, ka akoma shumë përkëdore, sepse kur ne morëm detyrën, osheja ishte grope madhe dhe plus gjithë to ti di më mirë se unë, ju e dini më mirë se unë gjithë që gjithë to linja ishin në mshirë fatit komplet që nga kohë elektrifikimin. Por, në raport me ku ishim, është nata me ditën. Është nga bine viteve 7-4, e cila në gjithë ambajrë në këmë, pavarësisht mundimeve të specializve të kompanijës tonë, duke e ringjallur erë pas ere me pjesë të reja, por që i erdi fundit dhe shëqyrë, përfundoj kjo histori dhe fillon një epokë e reja në elektrifikim në kësaj zonë. Gjerë, në shpikoni pak të dhe projektin. Kjo është projekti i rrjetit 20 kV, të stacionere. Pikën e ka të të kryzimi këndajt rruga e Velipojës, për ma të është kabina Bashalet 6, vjen lidhët në bërdicën e Sivrëve, dhe pasaj vjen gjithë shtrivja, deri të pika fundore që jemi të kjo pika të sa kilometra është gjitha? 6.5 është tensioni i mesëm, dhe kemi 11.5 kilometra të tjera që është tensioni urit, dhe të shkojmë në shdo shpitë, në shdo qytetare. Bravo, shpëndarja. Dhe jetë macat e rinë ndërko zëmëcojnë, pra edhe macat e vjetër ku ishim një përlogaritje jo të mirë konsumit të energjisë, a kushtat në rrige, po vjenë qitë maca, po vjenë maca elektronika. Respekta. Respekta. Respekta.